me dini një dit në rrug pa pritu. Mos më lini kohë të mendoj, por kujdes, mos mi trem një zaqt. Qedhin e dua pareja të dit, nuk kam para pëlqime për sinën, thjesht dua të iki prej jush. Asgjë nuk më kujton kohën time, dashuria për njeriun ka vdekur, brënda vetës se cili ka një ujk që kapshon gomundet tjetrin. Këtu nuk kam asgjë që më mban, asgjë që të më thot, rri pran meje, na edhe fërshëritjet e gjethëve në erë më thonë, për së ndodhësh këtu? Çfarë të lidh ty me këto njerëz? Vdekje është qetësi, harim, amshim, mbi varë do të kesh vetë sicerima? Ndaj, mos u druani, më vrisni, nëse ende keni metur njerëz, më dëgjoni, dua të iki sa më larg prej jush, dua të vdes, o njerëz. 17 Korik 2015.